Fundi fundi për me tregu se feja islame nuk bën dallim mes djemve dhe vajzave në obligimet fetare. Edhe nuk bën dallim mes tyre në shpërblimet e tija. Allahu Xhelal i shpërblen si burrat ashtu edhe gratë. Edhe i obligon si burrat ashtu edhe gratë. Dhe pastaj i veçon me specifikat e veta që i kanë, meshkujt dhe femrat. Edhe kjo është drejtësia absolute Allahu Xhelal. Se na ndëgjojmë tash muhabete, barazi, të jemi të njëjtë. Barazia jo zero është drejtësi. Shembull, a mundet më kon i barabart një ignorant me një dietar? Çao mërmenja juve. Po së mund me kon i barabart. Së mundet më kon i barabart një analfabet emë në vetëzi me shkujtë dhe një akademik i shkencave që ka po me dhjetra zbulime shkencore që kejtë dë njoja kam po hajrin dhe jashovin hajrin ati. Së mundet më kon i barabart. Po mirë, një kompani e dërtimtaris, a i ka ketë punëtor të barabart? Jo, ka mjeshtër të kualifikum, ka mjeshtër pa kualifikim, edhe ka punëtor tjeshtë. E ku shë bëri dalimin me së tëre, bëni një të rria. Mjeshtër i kualifikum është me fakultet, mjeshtër i thjeshtë është pa fakultet, punëtori s'ka shkopë mesme, me fillore. E tash mi bota barabart, a është e drejt, për kërkosh nuk e vëna të mund. Bile edhe perendimi që thotë se duhet me bo barazimin mes meshkujve dhe femrave në Evropë, edhe këtë pytë në katë doni, unë e kam dëgju vetë për njerëzve në Evropë, edhe kam lezu. Atje rogat e meshkujve e matë moja se rogat e femrave, në Evropë, Skandinavi konkretisht. Një të punë e bënë edhe mashkullë dhe femra, mirë po rogë merë femra ba pak se mashkullë. Edhe ata që janë dhe më thonë, shembul i barazis mes gjinive që thuhet. Andaj një shembul shumë interesant, është për hapë si vizatim, janë tre njerës, baba edhe dy fëmijë. Një fëmijë i madhë 18 vjetë, 20 vjetë, edhe një fëmijë i vogël 5-6 vjetë. Edhe kanë shku me shiku futbolë. Edhe si kurse janë ato rëthojat të karike të më dhonë të publiku, ka rëthoja për mësme kalu publiku me një stadion. Të shpara rëthojes, është baba, është djali i madhe, djali i vogël. Edhe i kanë dhonë tre, me thonë kështu, shkallë të barat njëta, të barabarta. Hi baba në shkallë, e ka rëthojnë e shef futbolin. Hi djali në shkallë një zetë qari, ma i shkurë se baba me shef futbolin. Hi fëmija shkallë 5 veçari, a jeshtë i shkurt, smrin me kalur e thojen, se në shërë futbolin. Andaj përsëri dalin kështu, baba ma i madhë, djali pak i madhë ma i shkurt, djali i shkurt, kësi, i vogët kësi i shkurt, edhe aje se në shërë futbolin. E qka është drejtësin këtë rast, që babës mi dhonë një shkallë të vogët, djalit mi dhonë dy shkallë, që mu bo baba dhe djali barabar, e djali tret mi dhonë tre shkallë, që ajme i ma naltë edhe mu bo naltë barabartë. Andaj, këtu poshtë nuk janë të barabartë, a ma naltë janë të barabartë. Edhe kjo është drejtësi. Unë du të me dhonë se cilit atë sa meritonë për me konë drejtë, jo në mënyrë të barabartë. Që ku të efshë në mënyrë të barabartë, faktisht ki bo pa drejtësi, sepse nuk mundën me po këtë futbolin në mënyrë të barabartë. Dhe kështë e mëllë shumë, edhe është i qartë për me kuptu se barazia, jo zverë është drejtësi. Andaj, shëriati Allahu Xhelal na mëson neve në drejtësi, jo në barazi. Sepse barazia jo çdo herë është drejtësia, drejtësia është që t'ja japësh secilit atë që e meriton. Andaj kur dalin mashkujt edhe flasin për barazi mes meshkujve dhe femrave, që edhe kërkojnë që me shtin punë gratë me punu si mashkujt, i themi na, mirde, nëse keni qef ju gratë me punu si ju, atëre niseni ju lidhni si ato. Nëse keni qef ato me bo punë tuja, atëre bëni edhe ju punë të tyre. Po së mundemi, e po me vetë faktin që ato mund të bëjnë diçka që së mund të bëni ju, kjo të regonë se cili pik neve dhe atyme të një bu punë të veta. Edhe kjo është drejtësi e Allahu Subhanahu wa Taala. Andë Allahu dhe gjera shkathët në surën Nahl, men amila salihan min dhekrin au untha wohë mu'minun, fele nuhjenna u hajatën tajiba,
ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. Kushdo që bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, dhe është besimtar, ata kanë përjetuar jetë të këndshme në dynjë dhe ata do t'i shpërblejmë më mirë se sa kanë punuar në dynjë. Obligimin edhe shpërblimin e kanë të barabartë Allahu Xhelal. Dhe veprat e mira dhe besimi u japin lumturi edhe meshkujve edhe femrave, kur secili prej tyre e kryen obligimin e vet. Dhe për këtë shkak Islami kërkon që sikur se meshkujt ashtu edhe femrat të mësojnë fenë Allahut dhe të mësojnë obligimet e veta që va ka obliguar Allahu subhanahu wa taala.